Për dekada jemi mishruar nga një interpretim krejt radikal se asociacioni është një keqe e cila nuk mund të pranohet me asnjë kusht. Bile, për këtë rast ja vëm rastin si shoqëri lëvizjes vendosje e cila deri vonë, zyrtarët e saj, deri vonë thoshin se kjo krijesë kushtimisht politike ka vdekur. Për këtë e kemi tëftuar zotin Durajet Ymiri, profesor universitar, njësi këtyre rrethanave. Zotë Ymiri, mirë se ardhe në kuadrë. Faleminderit. Ishte besoj edhe herën e parë ishte një kënaqësi e madhe dhe sot do të jetë poshtë një kënaqësi. Ndërsa i keni komentuar zhvillimet e fundit, keni thënë ndër të tjera se subjektiviteti i Kosovës është forcuar në një pronancim për një medium tjetër. A keni pas këtu parasysh sulmin e 24 shtatorit në Banjsk? Subjektiviteti ndërkombëtar i shtetit varet nga konsolidimi edhe i brendsh. Pra, shtetet si aktorët më të rëndësishëm në marrëdhënie ndërkombëtare dhe si një nga bazat më të rëndësishëm të së drejtës në marrëdhënie të drejtë ndërkombëtare, matën nga efektshmëria që ka në teren. Pra, konsolidimi i brendshëm natyrshëm që ka efekte edhe në planin e jashtëm. Ku kam thënë që është forcuar subjektiviteti, e kam pas fjalën që është forcuar edhe sovraniteti. E këto dyja shkojnë bashkë. Sa më sovran që je, aq edhe je më subjektiv, sepse subjektiviteti lidhet me konsolidimin e qenjes, që vjen si produkti i efektshmërisë në teren. Dhe nëse ju kontrolloni territorin në mënyrë të efektshme, natyrshëm që ti je subjekt më i konsoliduar. Nëse nuk e kontrollon territorin, nuk je sovran, natyrshëm që nuk mund të jesh edhe subjekt. Pra këto të dyja nuk shkojnë pa njëra tjetrën. Sa më i efektshëm në teren, sa më i gatshëm për të kontrolluar tër hapësirën e territorit tënd, që është një nga elementet kryesore të shtetësisë, tregon që ti je aq më i konsoliduar je edhe në arenën ndërkombëtare. Nga pikpamja jote, a konsideroni që ky momentum i zhdashur të shfrytëzohet shumë më mirë? A është shfrytëzuar mjaftueshëm mirë? Ky është një proces që do të rrjedhë. Në politikë, ngjarjet si këto përcaktojnë dinamika, përcaktojnë involvim të faktorëve të ri, përcaktojnë edhe produkte të tjera politike që në rastin tonë janë edhe marrëveshjet. Në raport me atë se si do të mund të shkojnë më tej në kuptimin se çka do të na pret. A do duhet të përdorej më mirë, mendoj që po. A është përdorur mjaftueshëm? Kjo është për të diskutuar. A do të ketë ende efekt kjo çështje? Unë mendoj se këto duhet vendosur diskutimi. Pra, aksioni nuk është një çështje momentale. Sepse unë besoj se do të ketë edhe më tutje sfida ndaj veritë të Kosovës në veçanti, por edhe Republikës së Kosovës në tërsi. Dhe prandaj unë konsideroj që ne duhet që ta ruajmë këtë stad të efektshmërisë të treguar në veri në Kosovës. Duhet të përkthehet forca jote në teren me avantazhe diplomatike në raportet e jashtme. Prandaj unë konsideroj që kjo do të duhet të reflektante edhe në sidomos çështjen e asociacionit. Sepse këtu nuk është terrorizëm, kjo nuk është grup terrorist, kjo me bindje të plot, për çka nuk ka asnjë dilim me gjas askush, është një agresion. E agresioni tregon për veprimet e caktuara politike dhe ushtarake që një shtet merr ndaj një shteti tjetër duke e shkelur të drejtën ndërkombëtare. Pra aty synimi ka qenë i qartë, të krijohet një situatë rinë në teren dhe pastaj të japet alibi Serbisë për të bërë një ndërhyrje ushtarake dhe për ta rastin më të mirë aneksuar Verion ose ngritur në kryengritje qytetarët serbatje në mënyrë që pastaj Veriu të dukej si tërësisht jashtë kontrollit. E keni thënë po ashtu, po ju referohem prononcimeve dhe intervistave të fundit që keni dhënë për mediat e tjera. Keni thënë po ashtu që krahas këtij forcimit të subjektivitetit, vendi ju nishtë dashur një farë mënyre edhe në raport me asociacionin si një keqe pashmangshme, të përfitoj më shumë. Çka kish mujt me përfitu Kosova më shumë këtë farë plani? Ne duhet të shohim formatin e negociatave fillimisht. Gjëja e parë që duhet ta kemi parasysh i merë është se për çfarë ka ndodhur nevoja që të kemi një asociacion. Ideja e krijimit të shtetit të Kosovës për herë ka qenë krijimi një situate ose një statusi të ri politik për Kosovën, ku të gjithë qytetarët pa dallim ndjehen të lirë të barabartë në jetën politike, institucionale dhe jo vetë.
Duke e ditur narrativën historike të raporteve Kosovë-Serbi dhe në veçanti duke e njohur pozitën e pakicës serbe në Kosovë, është dukur se duhet që Kosova të japë dëshmi konkrete se ata do të jenë të pranueshëm në sistemin tonë politik. Dhe çfarë ka bërë Kosova? Ka ofruar komuna me shumicë serbe. Ky është një decentralizim mbi bazë etnike që nuk është funksional, dorën e zemrën. Është shumë vështirë i menaxhueshëm, por çdo gjë tjetër ka ndodhur. Dhe natyrshëm që kjo ka qenë ideja për të krijuar një status sa më të përshtatshëm për akomodimin e serbëve në jetën politike dhe institucionale të Kosovës në të gjitha nivelet. Por e keqja tjetër është se Serbia fillimisht nuk e ka pranuar pakon natyrsorit, i cili i prodhon këto komuna si produkt i një marrëveshje. Dhe dyta, në anën tjetër kërkon që të krijohet një farë asociacioni që është e përbashkëta e këtyre komunave që ka dalë nga pakoja e natyrsorit, por para dite nuk e një pakon natyrsorit. Pra, është kjo tregon që Serbia e respekton vetëm atë marrëveshje e cila ose atë pjesë të marrëveshjes që është për interesin e saj. Dhe cili ka qenë synimi, për çka ka ndodhur kjo? Ka ndodhur që serbët të marrin pjesë në jetën institucionale, nga që do t'i shmangëshin ato grupet ose institucionet paralele të cilat i ka pasur. Por nuk është vendosur në diskutim që është ja njohës ose jo të Serbisë në Kosovës. Tash në kur flasim, tregojnë se asociacioni nuk bëhet në këmbim të pjesëmarrjes së serbëve në jetën politike në Sinjar, por në këmbim të avancimit të raporteve Kosovë-Serbi në rastin tonë të njohës de facto. Dhe unë konsideroj se kjo është avancim. Apo jo? Avancim bukur i madh. Po nëse ka pasur bëhet asociacioni në 2013, dhe do të ishte bërë si çështje. A mendon se Serbia do ta kishte njohur pavarësinë e Kosovës 2014? Nuk e besoj. Dhe tash ka ardhur koha që Kosova ta zbatojë këtë marrëveshje, dhe do të qoftë ajo. Në këmbim të një avancimit të pozicionit të Serbisë tek Kosovës në rastin tonë të një njohje de facto. Është kjo maksimumi? Natyrisht jo. A mund të presim nga Serbia të një pavarësinë e Kosovës de jure, në formën eksplicite? Nuk mund ta pres edhe në të ardhmen e parashikueshme. Por kjo është dilema, si të operohet më tej pastaj? A duhet nga Kosova që të ketë kompromise të reja? A duhet Kosova që të bëjë lëshime të radhës? Dhe prandaj kjo ka qenë arsyeja pse me kaq shumë gëlm nuk ka pas lëvizje në drejtim të një marrëveshjeje gjithëpërfshirëse. Mirë, po ne kemi qenë, si më thanë, të mishruar me një lloj diskursi shumë agresiv kundrejt asociacionit si propozim. Do të thonë edhe këtë lloj diskursi e ka kultivuar partia që sot e ka pushtetin. Ndoshta të paktën do duhet të jepte llogari në rrafshin moral, sepse a mund ta themi që është një e keqe e pashmangshme? Unë nuk merrem me çështjet e moralit dhe drejtësisë. Unë këto janë të rëndësishme për diskurse fushata politike, po për te këtyre unë konsideroj që ne duhet të flasim për obligimet shtetërore që Kosova ka ndërmarrë. Marrëveshjet ndërkombëtare për palët janë ligj. Kjo buron edhe nga drejta e konventave. Pra gjithçka që ne tik jemi marrë vesh dhe kjo është ligj për mua. Me kushtin që këtë jetë në pajtim me kushtetutën e Kosovës. Pra, Kosova nuk ka obligim të rënë sistemin e vetë politik dhe kushtetues, por ka obligim që të respektoj marrëveshjen. Kjo është më thjesht. Njerëzit e kanë përdorur për çështje politike. Sigur ata më herët që sot janë në pushtet, sikur që ky është në pushtet dikur ka qenë në opozitë. Apo jo, ose ana si ata, sikur tash janë në opozitë dikur e përdorin tash ja shenjën e për kuvendet ato spektaklet, por nuk i komentoj këto. Më shumë janë në rrofshët diskutimeve për ndeshme politike, dhe kjo është për shkak të varfërisë ideore politike, do të thëja. Unë pres nga liderat e Kosovës që të janë lider, ju kryetar partish. Fatkesish e Kosovës ka kryetar partish, por nuk ka lider. Sepse liderat marrin veprime të guximshme politike, natyrisht edhe me kostet të karrierës politike, për të kapërcyer një hendek të madh në të cilën gjenden vendi dhe për të dhënë një horizont të ri ose një orientim të ri atij vendi. Shenën në Maqedoni, në Greqi, për 30 vite kanë mbetë pezull të një emri. Zoran Zaev, brenda një nate ndryshon komplet rrjedhën e historisë së vendit të tij. Ai sot nuk është në politikë, por Maqedonia është vend kandidat për në Bashkimin Evropian, është pjesë e NATO-s, por ka bërë hapa të qartë konkret për avancimin e pozitës politike të atij vendi. Çfarë dua të them është se Kosova ka nevojë për lider politik dhe të shmon këto diskutimet morale politike. Natyrisht, Kosova s'ka 12, qytetarët e Kosovës nuk kanë 12, por në Kosovë nuk ka të dytë tjetër, nuk ka një Kosovë të dytë.
Dhe prandaj çfarë do që ne bëjmë është produkti një angazhimi të madh historik të brezave që kanë sakrifikuar deri në jetë, dhe këta janë 10 ramira dhe ne nuk kjo që është arritur duhet të ketë kujdes të ruhet. Dhe një asociacion që do të ishte me kompetencë ekzekutive, që do të ishte fatkesisht një ndërhyrje nga jashtë brenda, do ta bënte Kosovën një funksionale dhe prandaj shqetësimi do të jetë edhe i madh edhe ditën që flas. Konsideroni që deri në këtë nivel kemi arritur të ruajmë qëndësinë e shtetësisë? Mendoj që jemi në një pozicion tepër të pafavorshëm. Për shkakun se Kosova ka ngjesë në procesin e konsolidimit të saj të jashtëm dhe keq që është konsolidimi i saj jashtëm varet nga negociatat Kosovë-Serbi. Edhe për aq kusa kjo varet ekskluzivisht nga raportet Kosovë-Serbi, qofshin njëoja, qofshin pranimin e organizatave ndërkombëtare, tregon se ne do ta kemi të vështirë të forcimin e subjektivitetit të përpa e negociuar ndonjë marrëveshje me Serbinë. Dhe arritja e një marrëveshje të tillë prandaj po vonon kaq shumë. A shini pra, Kosova s'ka gatishmëri për të prodhuar kompromise nga që mjaftueshëm ka ofruar shembuj dëshmi dhe dhe pranueshmëri ose përgatitje të pranueshmërisë së serbëve për institucionet e Kosovës në jetën politike dhe institucionale. Në anën tjetër Serbia nuk i ngutet as pak sepse ajo e ka përdorur pozicionin e saj të mesëm, një herë me Rusinë, një herë me Bashkimin Evropian e kështu me radhë dhe rrjedhimisht nuk ka ndonjë ngutitje të madhe. Për Kosovës që ngutet, sepse përmes përmbylljes së këtij kësaj çështjeje, ajo e forcon subjektivitetin e saj. Serbia ka lexuar drejt, fatkeqësisht, rrethonën, asaj nuk ju ngutet, për rrethon kësho veprimesh të kopaskosh me të cilat e vendosin Kosovën një rrafsh të për të vështirë, edhe negociuese edhe politik. Dhe prandaj ja ku jemi. Fatkesia është se Bashkimi Evropian dhe shtetet e përfshira në këtë proces nuk kanë treguar qendrim një zëre sa i takon kësaj çështje dhe ja ku jemi 12 vite në një proces negocios kur është supozuar se gjithçka ka marrë fund me pakun anësor. Hipotetikisht po themi, çka nëse do të kishte qëndruar stoik në qëndrimet e dikushme? Në kuptohet, unë më pëlqeu mënyra se si e shmange, jo e shmange, po nuk e konsiderove si të denjë të përgjigjesh në pyetjen e më hershme, kur thaja se nuk i pjese e ndonjë akteri politik për ta komentuar dhe për të dhënë, për të kontribuar diskursit politik, fushatave politike. Po, do të thaja, qka nëse do të qëndron të stoik në qëndrimet e më hershme, do të nënkupton të kjo që një blokad më ashpër ndaj Kosovës, në një konsekuencë. Gjipo me dori për kryeministin aktual. Po, tamam. Unë duhet të lexojmë qartë që datën. Qka do të ndatë nëse qëndrën stejk? Qa është stejk për ty? Pra që do të thotë më qëndru? Po flasim për gjërat të cilat janë qartë dhe të prera. Ne kemi humbë vëmendje ndërkombëtare. Pyetja që duhet shtrohet sot këtu është, a mjaftohet Kosova me këtë pozicion që ka? A është e gatshme Kosova që të mos negociojë? A është e gatshme Kosova që të mos synojë forcimin e subjektivitetit të saj politik? Këto janë pyetja themelore që duhet shtrohet. A mendojmë që Kosova duhet mbetet në këtë stad të zhvillimit të saj, me një shtetësi të pa konsoliduar, pa përmbyllur do të thë. Dhe cila është rruga për të arritur deri tek një objektiv? Rruga është e qartë, negociatat Kosovë-Serbi. Kjo është mashtrimi më i madh dhe në të njëjtën kohë mundësia më e madhe që Serbia dhe Kosova kanë në rrugët e tyre. Sepse pyetja e parë që shtrohet këtu është se çka ka paraprirë kësaj çështje. Si ka ndodhur që të jemi deri këtu? A kupton dikush rrethonën gjeostrategjike? A kupton dikush se si Kosova ka ardhur deri në këtë fazë që jemi? Dhe pyetja e parë që shtrohet këtu është se si është zhvlerësuar vendimi i GND-s me vetë faktin se ka filluar negociatat Kosovë-Serbi. Ka menduar ndonjë kush këtë çështje? Pra ti para ditë ke marrë një vendim të GND-s që ose më fal, një opinion këshillëdhënës të GND-s që thotë se Kosova nuk i ka shkelë të drejtën e ndërkombëtare në momentin e deklarimit të pavarësisë së saj, që ka qenë një pyetje nga Serbia, qëllimi i cilës nuk ka qenë pyetja përse, por ka qenë vonimi, prolongimi, kontestimi i Kosovës në arenën ndërkombëtare. Dhe në më një herë pasaj, Organizata e Kombeve të Bashkuara merr një vendim që e autorizon Bashkimin Evropian për të vijuar mbylljen e çështjeve të hapura mes të dy vendeve, gjithmonë duke thirrën në atë opinion këshillëdhënës të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. E keqja është se opinioni i gjykatës ndërkombëtare nuk është obligativ për palët dhe për askë, pra është këshill opinion. Dhe e dyta është se nuk është precizuar koha
dhe objektivat që dëshirojnë të arrijnë në negociatat Kosovë-Serbi. Pra, kur kemi filluar në 2019, për që është të hapura, jo këti një libra o mëzët e tjera, më duke që ka qenë një farë faza para negociuse për të matë tensionin e palve, për të parë gatishmërit, për të parë arinë ndërkombëtare, dhe ndoshta varësisht nga logjika negociuse për të rshqitur në një proces negociuse. Serbia ka shfrytzuar këtë moment dhe sot flasim për nevojën që ne të njemi nga Serbia. Apo jo. Por cili ka qenë qëllimi atyre që kanë projektuar këtë, është që të shmanget ndikimi rus. Nga kush? Nga grupi kontaktit, sepse para prakisht ka qenë gjithë procesi kontroluar nga grupi kontaktit, në të cilin përfshihet edhe Rusia. Në momentin kur situata është ngushtuar te Bashkimi Evropian, është supozuar që ndikimi rus do të largohet. Por duke njohur qëndrimin serb, Rusia e ka penguar procesin e europianizimit të Ballkanit përmes negociatave Kosovë-Serbi, duke e suportuar, mbështetur ose sankcionuar Serbinë me qëndrime të caktuara në raport me Kosovën. Pra, kjo situatë është tepër komplekse. Sot, kur e kemi një konflikt të hapur Rusi-Ukrainë, është krijuar mundësia që të rigjejmë rrugën tonë drejt një përmbyllje të raporteve Kosovë-Serbi. Po në anën tjetër, nuk mund të kemi përmbyllje të plot nga që së është dhënë modeli përfundimtar se si do të përfundon konflikti Rusi-Ukrainë. Dhe për aq kohë sa nuk do të jepet formati se si do të përfundojë atje situata. Mundësia për të prodhuar marrëveshje të qëndrueshme gjithëpërfshirëse për rajonet e tjera konfliktuale nuk ekziston. Kjo prandaj jemi kështu ku jemi. Një njëjë de facto në një menaxhim krize dhe presim ndoshta që në vitet e vjetër në një influencim të ri perëndimor për ta mbyllur në një ose formën tjetër raportet Kosovë-Serbi. Por një njëjë de jure e plot shprehjes nga Serbia në këtë që po shoh tash do të jetë vështirë. Çfarë mund të ndodhë në rastin më të mirë është hapja misioneve diplomatike që në rrafshin e së drejtës ndërkombëtare do të nënkuptonte një njohje implicite. Sepse ambasada, përfaqësia diplomatike kanë vetëm shtetet e pavarura. Dhe nëse kemi pranim të një diplomati vizë ambasadori në vendin respektiv, nuk ka nevojë Serbia për letër ndaj Kosovës për njohje fare, sepse kjo është një njohje implicite ose heshtur, ashtu si qysh në ka njohur Zelanda e Rritazën, kur e ka akredituar ambasadorin Kismari, që ka qenë ambasador rezident në Australisi, ambasador i rezident në Zelandën e Ri. Pra, duke shkëmbyr, duke krijuar marrëdhënie diplomatike, shkëmbyr ambasadorët, ti e një shtetin. Pra, është një njohje implicite dhe prandaj vuqeshme ka zëthat në asnjë rezultat ta pranojmë. Do të në shkruaj një dokument ku thotë se një ne e njohim pavarësinë e Kosovës. Por kjo është mashtrimi më i madh në të njëjtën kohë. Apo jo, sepse situata rrjedh edhe një drejtim tjetër. Ai po mashtron edhe elektoratin e vet? Siç po mashtron ta tushit. Po nuk është diçka jashtëzakonshme. Tamam. Po është një marrëveshje që lexohet win-win. Pra, ku të dyja palët janë fituese, ku ka dy kuptimsi të marrëveshjes. Njëra thotë se ne nuk e njohim pavarësinë, tjetri thotë që ne do të antasohemi në organizata. Marrëveshja është shuar asaj që të tiknosë të dyja palët dhe rrëdhimisht të mashtrojë të dyja tentin kohë. Po ka interpretime po ashtu që thonë se marrëveshja e çfarë do niveli që të arrihet, në çfarë do statusi që të ketë, nuk do të zbatohet kushtimisht ose të paktën do të provohet të shtyhet nga të dyja palët, sepse si që the, të dyja të interpretojnë si fitim, po ashtu si humbje. Të dyja palët provojnë që ta marrin më të mire në marrëveshjes. Pra, Serbia i thëtë Kosovës se ti do të me zbatu asociacionin, sepse aje supozën që fitëm për mesaj. Kosova i thëtë ti do të me mbështet mu, ti do të me pengun mu në rrugën e antarësimit në organizatë ndërkombëtare, sepse me ndonë që forcën subjektivitetin. Sepse marrëveshja është shkruar rastësisht, prandaj duke qenë se ka dy kuptimsi, palët fokusohen te pikat të cilat i shohin si më të rëndësishme për to. Por, situata mund të ndryshojë në teren. Bashkimi Evropian ndoshta uroj që ta ketë më seriozisht këtë çështje, shumë pak besoj, por dua të shpresoj se do të përdorë mekanizmat e parandarësimit, blokimin e financave. Te Kosova është vërtet më njëherë, Serbia akoma nuk është në këtë fazë dhe unë e shoh si interesante këtë mos sankcionimin e Serbisë, nuk është diçka tragjike. Por pres që kjo të ndodhë në ditën e vjetër, kur Kosova të bëjë hapa konkret në asociacion, dhe Serbisë më gjatë do të kthehet pastaj e njëjta monedhë me shkëputje investimesh e pengim të rrezikut të antarësimit në një fazë të dytë. Sepse fatkeqësia është, këtë do të më përmend, është se çështja ka mbetë
se Kosova nuk e respekton marrveshjen se s'po e bën asociacion edhe që ka mbet prej kohësh. Pra, duke mos e ne kemi kthyer fatkeqësisht topin në terrenin tonë dhe veprimi i fundit i kryeministit Kurti me dal ka qenë për këtë çështje. Imanço nuk konsideroj se nuk jam për këtë çështje, por konsideroj që ka qenë veprim strategjik. Sepse ai e shpreh gatishmërinë për të bërë diçka në këmbim të një diçka tjetër. Ai më sa poshtë synonte që në këmbim të asociacionit që të fillimisht ta nënshkruante marrveshjen, sepse Serbia po supozon që ne nuk kemi nënshkruar marrveshjen, ndërkaq kjo është e qartë. Atë kjo është marrveshje ndërkombëtare si do të thotë. Por po provon që ta djeg kartën se ne nuk kemi nënshkruar marrveshjen me Kosovën, sepse këtë marrveshje do ta përdorte pastaj në arenën ndërkombëtare për lobim. Edhe kjo nuk ka dilje. Sigurisht që e përdor Serbia, që është elektorati vetë që ne nuk kemi bërë asnjë marrveshje dhe natyrisht duke njohur shkollën mesatare në përgjithësi të dy shoqërive, pranueshmëria e këtyre të gjithë të vërtetave ose të pavërtetave është relativisht e madhe. Kjo e shmong tensionin e Kosovës, potencialisht duhet të shihet si një hap strategjik, por Bashkimi Evropian po kërkon hapa konkret. Kosova ka taktizuar, nuk ka hap konkret nëse Serbia nuk e nënshkruan marrëveshjen, në kuptimin e formalizimit të saj. Dhe paska se pastaj do të mund të supozojmë antarësim të Kosovës në arenën në organizata ndërkombëtare. Nëse do të ishte ndonjë njohje nga 5 vendet e Bashkimit Evropian do të ishte diçka e jashtëzakonshme. Nëse Kosova antarësohet në Këshillin e Evropës do të ishte poshtë diçka shumë e mirë dhe nëse Kosova bën hapa konkret drejt antarësimit me procedura të shpejta drejt NATO-s, duhet të them me gojën plot që askush nuk do të vënë më në dilemë njohjen e Serbisë apo jo, sepse Kosova do të ishte një vijë kufitare pastaj e NATO-s dhe Serbia do të kufizoi me NATO-n në tërë territorin e saj. Dhe kjo do të ishte, do të ja veprimi më i mirë gjeostrategjik që do të mund të ndodhte Ballkanit. Por Kosova duhet ta di ta përdor këtë. Natyrisht që njohja e Serbisë ndaj Kosovës është shumë e rëndësishme, s'ka dilemë për këtë çështje, për të hapur mundësi vendeve të dyja që të operojnë, haprojnë, të transformojnë elitat politike dhe të krijojnë, do të them, një të armë prosperuese. E keqja e papërmirësueshme është se ne kemi fshirë Serbinë dhe do ta kemi me gjas për aq sa ekziston bota. Apo jo, dhe çfarë kërkohet që të kesh me fshinë në rastin më të mirë është një raport korrekt ndërshtetëror dhe nuk mund ta ndryshojmë historinë tonë fatkeqësisht, ajo ka qenë e hidhur dhe tragjike. Serbia është përgjegjëse për këtë. Serbia ka provuar që ta bëjë gjenocid, ka bërë gjenocid në Kosovë. Kjo duhet të konstatuohet në shtatë herë do kur. Por gjithsesi, fatkesia është, po e them edhe njerë që ne i kemi fqinë, të cilet me të cilet me gjasë të duaj që të merim edhe në të armën e parashikushme. Edhe një pytje e fundit. Fule, në herët reflektuve rreth, si me thanë, lidhjeve gati edhe shpirtrore ndërmjet Serbëve, në këtë rast edhe Vučićit si përfaqësues politik i tyre me rusët. Edhe interesin e Rusisë për ta mbajtur, si thosh, një vatër të ngrohtë këtu të paktën në Ballkan. Mirpo veprimet e fundit as ishin të mjaftueshme për ta dekonspiruar, si më thon, këtë lloj lidhje në rrafshin ndërkombëtar. Jo. Ës zot janë të armën në parashikush. Pse bëja, si më thon, nuk i shfrytëzon mjaftueshëm ose nuk është ka bëja, nuk është një organ homogen, si më thon? Bashkimi Evropian është një gjigant ekonomik, por është një gjyq politik. Pra, Bashkimi Evropian nuk është më fort sa Gjermania vet, sa Franca vet. Këto të dyja nuk kanë interesa të përbashkëta. Ku kanë funksionojnë, ku s'kanë nuk funksionojnë. Bashkimi Evropian nuk ka politikë të përbashkët unik. Bashkimi Evropian nuk ka mjaftueshëm mekanizëm apo që nuk i përdor. Për shkak të natyrës e vendimtarisë së saj. Për të detyruar një shtet që të merr një veprim ose jo. Bashkimi Evropian këtë ka sfidë. Pra, sa ta themi konsolidimin e saj të brendshëm në aspektin politik. Dhe kjo ka shkaktuar atë mjaftueshëm probleme. Jo vetëm ndaj Ballkanit, por edhe ndaj problemeve të tjera si domos me Rusinë. Prandaj është dashur që të jetë SBA-ja në teren. Apo jo. Për këtë arsye, pra, që të mund të influencojë më shumë për të riruajtur ose ruajtur interesat strategjike perëndimore. Serbisi është ngushtuar rrethi për kompenzimin për kërkën të Kosovë. E kjo, këtë nuk guxojmë ta lejojmë. Këtë nuk guxojmë ta lejojmë. Pra Serbia e ka fituar betejën e parë. Edhe fatkeqësisht për këtë kam besuar që nga momenti. Çdo orientim propërendimor i Serbisë në këtë fazë dhe distancim nga Rusia, asaj do t'i ulë pritshmërinë për njohjen e pavarësisë së Kosovës.
Pra askush nuk e pret më nga Serbia, se një pavarësi në Kosovës, nësa ajo potencialisht tregon për një rështim përëndimor, sepse ajo ka kënë kompromise. Edhe këtë ka bërë Vučić. Pra distancimin sporadik të kopaskoshëm, ndaj Rusis, në raport me përëndimin, ka rritur që ta amortizaj presionin nga jashtë që ka pas për një pavarësisë Kosovës. Fazën e pare ka të fituar. Qa kemi fituar ne? Mos tensionimin me temë citatës për një njojë de facto. Kjo është kompromisi. Ne kemi humbër njojën, ose do ta kemi të humbër njojën për aq kohë sa kjo elitë politike është në Serbi, dhe ndoshta asnjëherë do të kemi njojë de jure, e thashë edhe më përpara, por vetëm do të jetë ndoshta kështu një njojë heshtër, sepse serbët për shkak të nacionalizmit të ndërtuar ndër shekuj, për shkak të miteve që kanë pas në Kosovës, por edhe për shkak të interesave strategjike që kanë, sidomos në zërimet e territorit të kështu me radhë, nuk janë të gatshëm për të njohë pavarësinë e Kosovës për pa afituar një çështje territori. Pra Serbia vazhdon akoma të ketë një pikpamje homogjene, po më në një farë hegemonie në Ballkan, dhe këtë ka rritur në Bosnjë, për shembull. 20.000 km të Bosnjës, nëse në është Republika Serbska, në fakt është një farë Serbia në miniaturë, apo kërkon edhe 20% të teritorit të Kosovës, pra që është një e pesta, si kompenzim të humbjeve të luftës, këtë Kosova nuk zonë të lehe. Unë të falenderoj për këtë ta minuta që ndave me neve. Ishte kënaqësi, falenderoj për jush. Faleminderit.